Përmes një aktiviteti të veçantë me poezi dhe shpalosje të mendimit kritik, Nisma Thurje prezantoi propozimet e saj që lidhen me ndryshimin e sistemit zgjedhor, ndryshime të thella demokratike e kushtetuese dhe që në thelb kanë vendosjen e garës në çdo fush të shoqërisë. Erion Kristo tha se shqiptarët duhet të bëhen bashkë dhe të ngrenë zërin kundër padrejtësive. Ne sot ose unë sot dua ndryshime të thella demokratike. Dua ndryshime të thella kushtetuese, dua ndryshime të thella zgjedhore, nuk dua makiazh të kodit zgjedhor, dua ndryshim themelor, unë dua që populli ta vendos kush do na qeverisë, jo ai që na qeverisë të vendosë kush do jetë ky popull në këtë vend, duke na ndjekur nga sytkëmbët natën, duke na larguar nga pasuria jonë mrekullueshme, nga një vend i bekuar nga Zoti, që e kanë mallkuar ata që kemi në krye. Ndërsa Endri Shabani apeloi se shoqëria shqiptare duhet të japë fund tranzicionit të zgjatur 30 vjeçar. Ai tha se shqiptarët duhet të kenë të drejtën të zgjedhin vetë përfaqësuesit e tyre në parlament dhe në bashki. Madje sipas tij, qytetarët shqiptar duhet të kenë të drejtën të shkarkojnë në mes të mandatit politikanët mashtrues. Po ne nuk e di a mund të quhemi demokraci kur ne nuk zgjedhim dot as përfaqësuesin tan. Pra, kryetarët e partive nga Tirana zgjedhin se kush do i përfaqësojë në Këshillin Bashkiak të Kuksit qytetarët e Kuksit. E emëron ai nga Tirana. Kryetarët e partive Edi Rama dhe Lulzim Basha nga Tirana vendosin se kush do përfaqësojë në parlament qytetarët e Gjirokastrës. Dhe duke vendosur parë në listë praktikisht e emërojnë. Pra, gjëja e parë që ne kërkojmë në këtë drejtim është një sistem tjetër zgjedhor që na jep mundësinë ne si qytetarë dhe jo kryetarëve, por qytetarëve të zgjedhin përfaqësues të vetë në këshill bashkiak dhe në parlament. Ajo që duhet tjetër është mekanizmat e shkarkimit të politikanëve në mes të mandatit, siç e ka Britania, siç e kanë shumë vende zhvilluara. S'kemi se ne të presim 4 vite, 4 vite nga jeta jonë, të presim për të patur mundësi për ndëshkuar një politikan që na mashtron, apo që devijon nga gjërat që ka premtuar. Nisma Thurje ka ndërmarrë një tur në të gjithë Shqipërinë ku ka mbledhur 50.000 firma për ndryshimin e sistemit zgjedhor nga ai rajonal proporcional me lista të mbyllura në kombëtar proporcional me lista të hapura.